Unë jam, që me thonë, non stop në story në Instagram, ma herët kesh më pa, në bash aty ku keni farë lloj cope e raketës që ra para 2 dite, bash aty kesh ma herët, krejt në rregull, është në Instagramin tem, është krejt gjendja stabile, ka turista, ka njerëz që janë të shetit, të lanë deti, të hangër nëpër restorane, gjithçka është në rregull. Kryesisht rreth që një 40 orë, më thonë që s'ka pas asnjë zhurmë në qytet. Rreth sa orë edhe një herë ta kuptoj? 40, do me thonë dje, Ma shumë se, po. rreth drekës, dje rreth drekës, jo, mëngjes kombinim, janë një, do me thonë, kërcimat e fundit, prej atëshit mos unë një kurgjo. A, do me thonë s'ka pas diçka tjetër. Mirë Fati, faleminderit shumë për këtë lidhje drejt për drejt në Kosovë mirë jena, bile na u ka bu nxehtë, janë rritë temperaturat, nata e ftohtë, dita e nxehtë, kur të vjen në Kosovë ki me gjetë motin me diell.